Mr. Ambassador, just we're going to say something. We are live for tomorrow. But today is important day. I'm here to observe, yeah. And that's my role. Jam tomorrow, këtu për të vëzhguar dhe është roli im që ne nesër do të presim në fakt për raportet. If you were in Italy, you'll go to election in these conditions? Can I ask you, please? Okay. Pra, ishte, është vetëm për të vëzhguar, pra, ishte i qartë.